Në diskutim, mund thua që jemi në një ditë raportimit e institucionit pavarur që e vendos këtë institucion dhe kuvendin e Shqipërisë në një nga raportet besoj më qesharake, më dramatike që mund të ekzistojë. Mandati këtij i avokatit popullit ka përfunduar 20 qershor të vitit 2022. Sot jemi në qershor, 22 qershor të vitit 2023. Dhe një vit rresht, për shkak të tregut, pazarit, politik, çfarë do lloj gjeje vjen emrin, për shpjegim tjetër nuk ka, ky mandat nuk është rifreskuar, ashtu si kurse kushtetuta e kërkon. Pra të drejtat e qytetarëve që të kenë avokat populli, ashtu të zgjedhur në mënyrë korrekte, si kushtetuta e kërkon, ne nuk kemi. Po çfarë buron nga kjo? Thjesht një vonesë zakonshme. Jo, nuk është vonesë zakonshme, thash është për shkak të pazarave, dhe pikërisht për këtë gjë, në kohën që reforma drejtësi bëj, ta kujtojmë pak në si diskutim se reforma drejtësi vetë është në një përshpirtje të plotë. Komisioni Venecës thoshte shumë qartë, te zgjatja e mandateve të organeve kushtetuese krijon shteg për thyerjen e pavarësisë së tyre. Pra, krijon atë që është varësia politike, e ashtu quajtur varësia dhe minjoja politike, sepse jemi ne që zgjodhëm dhe jo ata, e përpasoj dhe objektiviteti i institucionit merr fund. Këtu s'është një gjendje asnjëri, t'i japi dot më shpjegime e të shplaj kuvendin e Shqipërisë nga ky turp kushtetues dhe procedural. Dikush do thotë me qetësim të madhe, po ky kuvend u mësua atje të bashkëtojë me turpet. Është pra atë pjesë që është autore e tyre, jo për ne. Ndërsa përse i takon vetë veprimtarisë avokatit popullit, pa asnjë diskutim, gjithë raportet e përgjithsisht avokatit popullit, formalisht, pra, si thot populli në letra, pak kanë pasur për të kritikuar. Problemi është që në raport me një sfond të përbindshëm të shkeljeve të drejtave të njerëzve dhe qytetarëve, të gjitha llojeve të formave, doni të lirisë pronës, doni lirisë të shprehjes, doni drejtës për të marrë drejtësi, etj. Këtu pastaj ajo diferenca është një humnere e vërtet, dhe ajo që duhet të kishim në teren, pra do kishim një avokat popullit që donte s'donte, do ishte ndryshe, nuk do ishte si një vend tjetër, ku kushtetuta, ligji mbretërojnë. Ishte i imponuar të kishte një protagonizëm shumë më të fortë, sepse s'ka kush e mbron më. Ne kemi parë dhe shohim se si institucionet e paraburgimit nuk janë një, po janë 1, 2, 3 e me radhë të rinj që humbin jetën. Pra, një situatë më skandalozë s'ka se ku të vejë më. Pra, ka hyrë në kufit e krimit. Kemi parë se si sa hapen bëllësyt ndryshojnë kodet e Shqipërisë. Kemi parë ligje si kurse ai që përmendi projekti që ende skenarë, si që thotë kolegu Sheu për ligjin e drogës, akoma më dramatik, një tragedi e vërtet shnetësore dhe sociale. Njerëz shumë çështje të mëdha, por shkak kapjes gjykatës kushtetuese, për fat keq, ishte detyra e avokatit popullit që të merrte ai misionin për të çuar mjaft ligje të mërësisht antikushtetuese atje, sepse kjo kushtetutë, kjo gjykatë e kapur sigurisht i kanë dhënë bojën mos legjitimimit palëve, pra mos marrës përsi për të lejoj palët asë të ankohen, qofshin parti politike, organizatëve qeveritare, subjekti private, subjekti biznesi e tjere tjere. Pra, normalisht është e qartë që duhet dhe është imponuar që të kishim pa tjetë një rol të rritë avokatit popullit, ku vizibiliteti ti duhet ishte dukshëm shumë më i madhë. Që kjo tarët kanë shumë nevoj për të. Asë njës do të kritikon të avokatën e popullit, kur në kurës, për një protagonizm të shtuar, për kundrazi, ne gjithë do e kërkonim, edhe do të ishim solidar me të, kushdo që të asylmonte, a pare që do të asylmonte, dje që do të ishte qeveria. Pra, ne jetojmë në ditët më të këqija dhe më të zezat të shkeljes drejtave të njerëzit, boll të bendojmë hartën e re gjyqësore, e cila e bërit pa mundur edhe marrin formale të drejtësisë, e më, jo më elementet tjera. Kështu që në këtë pikpamje, duke qenë përgjithsisht i ftohtë dhe indiferent ndaj raportimit të radhës, them sërish që duhet heqim turpin e një viti vones dhe njerëzit të japim avokatit popullit atë protagonizëm që të cilin qytetarët ka nevojë
dhe as kërkush tjetër nuk mund t'ua jap dot. Faleminderit. Faleminderit zoti Vasili, fjalën e ka zoti Balla. 10 minuta në dispozicion për ju zoti Balla dhe me diskutimin tuaj do të mbyllet dhe